Spali me ndaj që këtë debat tashmë qenë se mori hovin dhe u shëndruë në diska jashtë aspektit procedural dhe ligjor që kemë të diskutu, që me ndaj që nuk është asgjë e keqe që për diskutojmë këtë çështje, është nisur mrapsht, farë mënyre, spari për aspektin ekonomik që për e diskutojmë që u dëgju këtu edhe nga përfaqësues të pozitës, me ndaj që është logjike mrapsht e të diskutuarit, sepse nuk është dallimi kryesor në këtë diskutim, si do të privatizohet PTK-ja, po a duhet privatizohet PTK-ja. Po kjo është pyetja kryesore. Dhe në këtë pyetje besoj ne kemi dhënë disa përgjigje dhe tjerët i kanë dhënë nga qendrimet e tyre shumë përgjigje tjera dhe qeveria në asnjë moment kur nuk ka mundur ta dëshmoj ose ta arsyetoj dhe argumentoj pse po privatizohet PTK-ja dhe pse tash, edhe pse në këtë mënyrë. Domethënë dhe në këtë dështim të qeverisë është vështirë që kuvendi ta merr një vendim pa e pasur qeveria së pari të qartë se çfarë po do të bëjë dhe pse po në këtë mënyrë. Të përmendet veçanërisht nga përfaqësuesit e partisë në pushtet, dëmi që po i shkaktohet PTK-s, edhe të veçohet ky dëm nga një kompani, pra Zë Mobile, është vërtet hipokrizia dhe paftyrësi mendoj unë. Sepse është pikërisht kjo qeveria ajo që ja ka mundsu edhe e ka shtyr PTK-n në mënyrë që më nënshkruan një kontratë kaq të dëmshme me Zë Mobile, që tash po e gryka kompaninë për së dëmshmi dhe pastaj po na shkatroi ka kompaninë si tillë. Është vërtet që PTK-ja po dëmtohet jashtëzakonisht shumë, po duhet të thuhet qartë kush po e dëmton PTK-n. Sepse PTK-ja nuk po dëmtohet për shkak se nuk po arrin me pas sukses në tregë, po për shkak se kjo qeveri qëllimisht po e dëmton PTK-n. Në komisionin hetimor, në raportin që ka përpilu këj komisionin hetimor për faturat e vjetorit dhe janarit, aty është parë që ka pasur vendime të qeveri së Republikës Kosovës që çdo vendim për kecën atë bot të jetë në përputhje me procesin e privatizimit të kecit. Dhe një gjë e tillë po i ndodhet edhe PTK-s tash. Pra privatizimi, vetë ky diskutim për privatizimin, dhe kjo tendencë e qeverisë për me privatizu PTK-n, në fakt po e dëmton PTK-n. Pra nuk është që mos privatizimi për e dëmteka, po në fakt privatizimi edhe politika privatizuese e qeverisë është duke e dëmtuar PTK-n mas shumë. Aspekti dytë është aspekti ligjor. Unë mendoj që këto dy pozicione që kemi tash, nga pak si dy pozicione që po duken, edhe pse ka dallime dhe nuanca në to, nuk mund të barazohen. Po nuk është se të dy palët pas kanë lidhë i natë, edhe tash hajde ta gjejmë një zgjidhje të ndërmjetme. Sepse ky konstruktivitet që po kërkohet këtu është konstruktivitet për shkeljet e ligjit. Dhe nuk mund të kemi ne konstruktivitet e as dakordancë në kuvend për ta shkelur ligjin. Po që janë ndihmojnë qeverisë këtë radhë të ta shkelë ligjin sepse kështu e paska po e kërkoj ka puna. Po mendoj që kjo kërkesë është absolutisht e papranueshme dhe ky konstruktivitet nuk i bën mirë as Kosovës as kuvendit. Po në fakt po e shkatron edhe idenë e të pasurit ligje në Kosovë nëse ato nuk zbatohen. Është shumë e qartë që me këtë proces privatizimi, edhe nisja e tij, tenderimi i tij dhe shpallja e kompanisë fituese është bërë në shpërputhje me dispozitat ligjore në Kosovë që e mbulojnë këtë çështje. Për kjo duhet thënë shumë qartë. Dhe nëse kjo është bërë në shpërputhje me ligjin, atëherë nuk ka të drejtë qeveria as kuvendit merr vendim për privatizimin e PTK-s. Edhe nëse votohet me 120 deputet prap nuk ka të drejtë, sepse nuk kanë të drejtë ta shkelin ligjin. Edhe pasaj është aspekti procedural i cili u diskutua deri tash dhe i cili mendoj që po i mungohet një informacion shumë e rëndësishme. Kjo pikë është tërheq. Është tërheq nga vetë kryetari i grupit parlamentar të PDK-s. Edhe nuk është futur më kurrë në rendite. Pra ne këtu e kemi vazhdim të seancës dhe duhet ta vazhdojmë seancën me ato pika që na kanë mbetur. E pastaj kjo pikë e tërhequr mbas edhe mund të kërkohet të futet në rendite. Por ajo do të jetë diskutim për seancat e ardhshme, jo për sot. Faleminderit.